studio, pro si se kemi përmendur edhe në lidhjet e mëhershme direkte, pro për jetë të parë në komunën e Mitrovicës, do tjetë pro një shtatore e komandantit legendar Adem Jashari, dhe këtë përmendore të ti pro e ka bërë një skulptore i cili do të jakë një të rizë për e ndruar. Falendere shumë për kohën. Falendere shumë juve. Po, nga mëna të rëgoni të sot në lidhje me këtë shtatore të komandantit legendar Adem Jashari, cila është punuar nga ana juaj. Po, sot është një ditë e shënuar për gjithë shqiptarët, për gjithë kosovarët, sepse është një ditë shumë e rëndësishme. Po, është e rëndësishme është për mua sepse sot inaugurohet shtatorja që i dedikohet njerëzit kryesor të shtetit Kosovës, pavarësisë Kosovës. Sot jam shumë i lumtur, po jam shumë i emocionuar. Tash është tash që shkon komplet procesi deri në fund. Sa ka qenë vështirë të punohet kjo shtatorje, dim se disa të tilla edhe në për Kosovë, edhe në për komunat e tjera, dhe sa ka qenë vështirë që të punohet këtu me komandantin e zonës. Ka qenë vështirë sepse është një përgjegjësi shumë e madhe, është përgjegjësi për mua si kuptoj shumë e madhe, kur të realizohet një figurë kaq e rëndësishme për Kosovën. Normalisht është shumë është vështirë, po. Sa kohë ka marrë punimi i saj? Ka zonë që ofron 2 muaj e gjys, 3 muaj ka zonë realizimi komplet i shtatorës. Emocionuar e që me një ditë ka që rëndësishme, pra si që është dita pavarësis, të bëhet edhe në zbulimi saj, dhe është një shtapurë që është kërkuar ka që shumë gana e qytetarëve të Mitrovicës. Ashtë shumë është emocionuar se për mua. Në të disa temë, se ashtë e shumë emocionë e nuk tisë ka të glasë për momentit, se jenë të fritë hofjen, zbulimi. Pandi shumë. Pandi shumë për kohë. Pra, Erta, Erza dhe Lirik, pra do tjetë kjo shtatore e komandantit legendar Adem Jashari, e cila do të zbulohet brenda pak minutave këtu në Mitrovicë, dhe të gjitha të rejat do t'i sjellim pra në vazhdimësi për shikuesit e televizionit.